Fjala vetdia a ardhur në fe, a përdor në fe. A ka ajete që flasin për vetdije. Fjala vetdije është ardhur në fe, është ardhur në Kur'an dhe në Sunet. Mirë po, është ardhur me një kuptim pak më ndryshe, jo në këto që na e tha. Rasti i parë i përmendur është në surën Al-Haqa, ajeti 12, thotë Allahu: "Wa ta'iyaha udhunun wa'iya." Është fjala për mesazhin e Zotit, është fjala për premtimin e Zotit. Kanë më ndëgju veshi i vetdijshëm. Veshi i vetdijshëm. Tash veshi këtu ka për qëllim veshi i cili e ka perceptuar sakt mesazhin e Zotit. Edhe ka përdor decidivisht wa'iya, i vetdijshëm. Hollësisht i informuar me ato që Zoti ka lejmëruar. Wallahu a'lamu bima yu'un. Zoti hollësisht e din vetdijen e tyre. Pra këtu ka ardhur me kuptimin hollësisht e din çysh e kanë kuptuar ata çështjen. Hadithi në vazhdim thot pejgamberi alayhis salam kur ka fol për porositë e tij me përcjell fen, ka thonë farubba muballighin aw 'amin as-sami'. Shumë njerëz që ju ka transmetu feja, pej meje, ma mirë ka kuptu ky se unë që ja kom transmetu. Shumë njerëz që kanë ndëgju fejnë, pej ati që ja ka prediku, e ka mësu ma mirë ky se sa. Përse ta vazni, kur thojna njohja vetvetes. Është më rëndësi shumë pse qitëm kusht në radhë parë njohjen e vetvetes tani, tasoj që është për rreth. Sepse neve na ka fitu për shtypja që si të njohëm rrethin e jena të dishëm, si të lexojna për fenë e njohëm fenë. Jo është në rand parë te a din me kuptu fenë. Nuk është vetdija veç me lexu. Vetdija nuk ka veç me ditë. Vetdija është me ditë me i deshifru ato që i din. Vetdija është me ditë me i deshifru ato që i din. Vetdija nuk ka veç me i ditë si papagall. Pejgamberi po thot shumë njerëz e kanë dëgju pe dikujt diçka më mirë din ky që kanë dëgju se ai që e ka transmetuar. Keni parasysh. Për shembull, Ibn Taymi e ka thonë shumë një muhabet mirë, se dia keni ndëgju ndonjëherë. Ka fol për dy musliman të parë. Ebu Hurajra dhe Ibn Abbasin. E dini ton kush ka qenë Ebu Hurajra dhe ton e dini kush ka qenë Ibn Abbasi. Dy kolas të mëdhej këtij umetit, gjeneratët të para që kanë jetuar me Hazreti Muhamedit. Ebu Hurajra llogaritet për transmetuesve më të mëdhej në rrafshin e haditheve. Ibn Abbasi njëhet si komentatori më i thellë. Ibn Taymi kur e ka marrë për dytë me fol, a dini sa bukur ka thonë? Pe lezoj decidivisht. Ebu Hurajra yahfidhu an-nusus wa inna Ibn Abbas yufajjir an-nusus. Ebu Hurajra ti kallzon hadithet, a Ibn Abbasi ti shpërthen hadithet, ti deshifron hadithet. Ajo është gjendje me të kallzu hadithe gjithë ditën. Veç ti kallzon hadithet. Çështu ka thonë pejgamberi, Ibn Abbasi merr gërshante dhe hen edhe e shpalos, e qel tekstin, e zbërthen tekstin. Domethënë, dy figurat njoftë të umetit me kapacitete ndryshme. Por çata hallin na sot e kem, ku e kem hallin na? Hallin na kem sot jo çka ke lexu, çka ke kuptu është halli sot. Nuk është çka ke lexu, çka ke kuptu është halli. A ke kuptu? Sot është nuk ka problem me lexu, as me shpalos, as me hulumtu. Halli është për ata kur lut për çit Ibn Abbasin pejgamberi, ka thonë Allahumma faqihu fi din. O Zot japi fiqh në fe, japi të kuptuar. Për ata Ebu Hurajra memorien e ka pas më të zhvilluar. Si ka mojt men hadithet, po Ibn Abbasi ka pas thellësi në të kuptuarit teksteve. Për ata feja ka nevojë për njërin edhe për tjetrin. Amo realisht sprova umetit sot nuk është fort te kuptimi, te memorizimi. Se për shembull teknologjia sot e ka bërë mundshme memorizimin. Nuk ka problem sot me ditë. Sot e keni iPad me veti, këtë hadith i me bëri me muslim vret. Sfida sot është me kuptu tekstet, me zbërthy tekstet. Edhe gabimet që sot ndodhin prej muslimanëve në terren nuk ndodhin pse nuk i din hadithet, pse i keq interpretojnë hadithet.
nuk i kuptojnë hadithet. Gjatë javëve së më ka ras, jem sprovum që t'javë, një 4-5 vllazni musliman nuk t'jap selam. Nuk t'jap selam, takon qytet s'jap selam. Pse s'jap selam? S'pedi arsyen, po ka në munges, ti kine munges dhe ai qa po di, s'pedi çfarë arsye, s'pëdu me komentar. Pejgamberi alayhis salam ka thonë: "Idha ra'aytum ar-rajul ya'tadu al-masajid fashhadu lahu bil iman." Kur të shihni njëri të shkon në xhami dëshmoni se është musliman. Edhe japi selam, ky më vetë. Tash do njerëz këtu është kësaj interpretime, ja kanë vënë do kushte tjera, jo s'punojnë me këtë hadith. Se me këtë hadith, ai s'u dha selam të hyjë në xhami mu. Ai nuk më dha selam të hyjë në xhami, jo në tonë, tjetër xhami. Ai e diti që unë jam musliman. Edhe minimum jam musliman. Me çfarë arsyetimi, nuk e di çfarë arsyetimi. Po nuk është ai se se din këtë hadith. Po ai ka keq interpretim të haditheve tjera, këtij hadithi ka keq interpretime të mëdha rreth kësaj çështje edhe ka gjetur mos me don selam. E këshyra që 2-3 ditë, çfarë betejë të shku në internet, do i qesin hoxhallar që bën me bo manifestim me rastin e ditëlindjes, do i qesin hoxhallar që s'bën me bo manifestim. Edhe debatin nxehtë, debat unara këshyra. A jenë të vetëdijshëm që ta njerë qa po bojnë? Unë e menaj që jo. Pse unë e menaj që jo? Sepse shtrohet pyetja, ti a i din rrethonat ku po jeton? Nëse ai në Arabi Saudite s'ka nevojë për manifestim, është e drejtë e tij se ai ti më thu mua sahabët se kanë bë manifestime, po sahabët kanë jetuar me pejgamberin në burr. Ata s'kan pas nevojë me bë manifestim. Mirë, po një njeri që jeton në Gjermani ose jeton në një vend të Evropës, a nuk është rast i mirë ditëlindja e pejgamberit me bëni manifestim, me sensibilizu masën kush ka qenë Muhamedi, a s'është një rast i mirë? Gjithsesi është rast i mirë. S'po më intereson ajo manifestimi që është me vloda, le me vludën, s'po foli për atë vjershën. Po foli një tubim, një përkujtim, një tribun, një troez, thuj çka dush, një manifestim, thuj. Aty mund të pas veç ligjërat. Tash, më fal, ti jeton këtu në Kosovë. Ty tu ka dhënë rasti, sot, jo vetë sot, këtë muaj, çdo ditë me pas aktivitet, me sensibilizu këtë popull kush ka qenë profeti Alisa. S'po folim na këtu punë feje, s'po bojnë ritual këto. Nëse votë ritual është bidat, s'po folim për ritual. Po folim që të muj po dojna me hi masa më ju fol për kush ka qenë pejgamberi. A qa që kem na popullin të sensibilizuar që s'ka nevojë, veç do të më dalë me thonë mos bëni manifestime, do të thonë problemi ku qëndron këtu? Problemi qëndron kur tekstet fetare edhe mosnjohja e rrethonave dhe e asoj që na rrethon. Kjo është për ata unisa për definicionit parë, i vetëdijshëm është një njeri i cili një veten mirë, po edhe një rrethonat ku po jeton, edhe din sakt nevojat e popullit, i din sakt rrethonat. Problemi i muslimanëve sot është tash dikush thotë rrethonat ka pe çpik ti punën në rrethonat. E kem diskutuar disa herë, po zgjuzon me ai ka se asnjë hoxh nuk i ka ikë. Secili hoxh është kur i ka hime lezu Kur'anin. Jo mundu se krejt tefsiret me i shpjetu. Çdo hoxh që ka komentu Kur'anin, kur arte fjala ghulibat ar-rum fi adna al-ard, u mundën romak në tokën matull. Romak u mundën. Muslimanët vonë Mekë. Çdo hoxh e ka bënë pyetje, çfarë lidhje ka musliman me romak? Çfarë lidhje kanë muslimanët Mekë me romakët dhe me persian? Dy perandori po luftojnë mes veti, u mund njëma. Ç'a na lidh neve? Pse do ani bre, ka rëndësishme, ka pas nevojë me ditë Hazreti Muhamedit dhe më u tregu shokëve të tij. Po jo me ditë Hazreti Muhamedit, po marrën Kur'an, kjo është lezohet sot asoj ditë, është ajet, është kaptin. U mundën romakët në tokën më të ulët. Për disa vite kanë fitu prap. Shtjellimi i çështjes. Me këto çfarë do Zoti më na thonë me këto? Çdo mendje shnosh butje. Çka po lidhet romak me persiant me qindra mijëra kilometra larg Mekës? Asnjë lidhje, asnjë interes, asnjë gjë si lidhet me Mekës. Mirë, arsyetohet me ardh Xhibrili me kallzu Muhamedit që u boni luftë. Po
Po vjen ajete në Kur'an, regjistrohet me ditën e Kiametit. Pse? Për më ju tregu muslimanëve që zguxoni me qëndru indiferent ndaj asaj që ju rrethon. Ju duhet me ditë saktë çfarë ndodh rreth juve. Saktë duhet me ditë. Hallësisht duhet me kanë njoftuar. Pse fituan Romak? Pse u mundën Romak? Pse fituan Persian? Ju duhet me ditë arsyeën pse kanë fituar. Kanë me fituar më vonë, duhet me ditë arsyeën pse kanë me fituar. Bile ata kanë mu bast, domethënë muslimanë që lidhet që thonë nëse mas që ka vjetë kanë me fitu. Von mesele e shtjelluar e thella. Për shembull, edhe një detaj për jetës pejgamberit është, po do na mënal edhe pak çik pik. Se kjo puna e tash dikush më thot mu hoç po na I dina çka po ndodh rreth neve. Jo vetëm me ditë, jo vetëm kjo është ngulajme. Jo me ngulajme çka po ndodh, ajo sigurisht është me ngulajme. Po unë po tham kështu, kur të njeh ato që është rreth teje, ti kur qohesh me punu, do të më punu në përputhje me ato që të rrethon tani. Domethënë veprimtaria jote, fetvat e tuaja, opinionet e tuaja, mendimet e tuaja, do të më qenë në përputhje ose thjesht do të më lejmë përputhje, do të më pas parasysh ato që të rrethon. Fetvat tuaja, do të më pas parasysh ku jeton ti. Jam shku disa herë në Londër, e dini tonë. Kom taku njërin Londër, I ka fetfat që as Saudi që do fetfasu një bankush. Besoni kom taku njerëz në Londër, që ato fetfat që I ka ai në Saudi së një ban. Në Saudi ka njëri së një shanë që do fetfat. I dhe zha burr, Londër. Që do fetfat në Saudi së një shanë kërkush. Ja do I ka në qëto. Dagar veç, ti apeki parasysh rrethen, apeki parasysh që fetfat tuaja do të me pas parasysh mesin, se kjo madhështia kjo është interesi njohjes së rrethonave. Pejgamberi alayhis salam kur I ka thënë muslimanët në Abisini. Për shemb, përshtjellojmë pak një moment çet mesele. Përshtjellojmë pak një moment. Vitin e 5 I ka marrë njerëz, I ka thënë deri sot na tonë që na mësuan histori, dhe çinë çfarë dush historie, thotë aty për sekutim I madh Mekë ka dashur mi pështu edhe njerëz. A çto, a dini edhe ju çto. Mekë për sekutim I ka marrë ka thënë në Abisini. Unë po tham sot çështë. Si ka thënë për shkak që në kontakt? Nuk I ka thënë për shkak që a dini pse? Se çata që në shkusion kontakt. Ti shikon veç çifti Bilalit radhiyallahu anhu, njerëz që s'kan pasur në shtetje mrapa, kish shumë me kanë logjikshme që pejgamberi po do më pështu në Abisini. Po në Abisini u kon Uthmanin. Çfarë? Jo. Allah Gjaferi, ka pas sahabi që s'ka guxuar kush me gish me prek Mekë. Jo që u koni pa mbrojtët, me gish s'ka guxuar me prek kush. E pse pejgamberi po I çon në Abisini? Nuk ka poenta këtu, që është vedia, a dini ku është poenta? Poenta është po dëm I bë dy baza të muslimanëve në botë. Që ndodh një tragjedi masive me këto le të pështojnë baza tjetër. S'po dim Mekë mos po na mysin tonë, dhe të pështojnë ata. Për ata dhe deri u shliru Hajberi ata nuk janë kthy. Për shembull, pejgamberi ka bën më vonë hijretin në Medinë, ata nuk kanë shkuar në Medinë. Tek mashtërimi të Hajberit ata kanë shkuar prej Abisinisë. Tjetra çështje. Pse bash në Abisini? A ka qenë rast, a ka qenë në vetdije të plot, në vetdije të plot. E para kanë qenë krishterë. Pak, ma let më merr vesh me ta. Ma let më merr vesh, krishterët janë njerëz më të afërt me parimet ose me besimin tonë. E dyta, është shumë një interes I madh që ata nuk vinë qabe me bot tavafin. Se me bo marrën qabe binë dikim me kazve, s'kan marrë ata. E treta, Abisinia ka qenë një kontinent të Afrikës. Këtë çështë I ka do ujë, edhe me kas nuk mundën let me depërtu. Sistemi politik ka qenë sistem mbretëror, jo sistem fisnor. Me kanë sistem fisnor, probleme jetu një vend ku sundojnë fiset. Po I ka qenë një vend ku sundon mbretënia. Ka një farë unitetin në ligjvënie. Është një mret I sunon gjithë. Tokë në cilën s'ka zullum. Qëni tash krejt veprimet e pejgamberit që shpet spjegojmë në qëta. Tash na vina dhe thojna na po dyna me kanë pasus të pejgamberit. Qysh pa vedije. So e kin nivelin e vedijes zero. Si e pasusi denti Hazreti Muhamedit alayhis salam. Lexoja burr krejt veprimet e pejgamberit.
Asnjë veprim nuk u bë përveç se me vetdijen më të plot. A dini çka ka thonë një perëndimor? Një orientalist. Ka thonë, du të këtë bota du të studiu Muhamedin a.s. Se nëse e shiqeni Muhamedin për i 3 prizmave, del njeriu më i madh i gjitha kohërave. Nëse studioni synimin e tij, nëse studioni mundësitë e tij, edhe nëse studioni përhapjen e shpejtë të besimit të tij. Me bë me lexu synimin e tij, i poshtë këtë ligjet e botës, e mbretnitë e botës, çfarë synimi të pastër ka pas, çfarë vlerash ka promovu, barazimin, e ngritjen, e respektimin e gruse, për shembull, këshyri synimet çka ka pas synimaj. Synimet më të mëdha në botë ka ofruar për njerëzimin. E dyta, po synimet e mëdha po lexonja mundësi të burr. A dini me çfarë mundësisë ka disponuar? Shoqni me Mekë se shkret buks kanë pas me hongër. Kur janë shkuar në Medinë u dash me vllaznu se do kanë ndesh me dikunin njerëz. Do të me vllaznuar me do bash bukën. A ne filozofia e vllaznimit që i ka vllaznuar me Kasë dhe Medina. Dektoni s'ka bukë. Mundësit janë kanë minimale. Me qito mundësi minimale për gjysë shekulli, gjysa botës janë kanë musliman. Me qito mundësi minimale për gjysë shekulli, gjysa botës janë kanë musliman. A këto e bënë veç vetdia e lartë që ka pasur Hazreti Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Po kthehum këtë qito i bënëm analizë definicionit parë, i cili thotë i vetëdijshëm është me njoft njeriu vetveten edhe me njoft rreth. Gjithçysh na intereson ç'ke njohja vetvetes, nuk guxojna me kalu sonte pa shpjegu pak. Çka do të thonë me njohje vetë? Çka po se me pas tabel me shtjellu shumë njohjen e vetvetes, sepse është tepër çështje filozofike. Kanë thonë në moja me njohje vetveten i bjen. Me dal jashtë vetes tone e pe karshis me pa veten. Secili prej neve, secili këtë njerëz në botë, e ka një rreth që rrethon. Ti i ke mendimet e tua, opinionet e tua, kapacitetin tanë, mundësitë tua, ti e ke një farë rrethi në tana fushat e jetës, të rrethon diçka. Për me kuj vetëdijshëm ç'do të më bë, do të më kalu rrethin e me dal me pa veprimet e tua pe jashtë. Për shembull, kur ti do të më bë nervoz dhe më nis me shok. Kishe mujt çat minut, më bë hije. Me dal me këshyr veten, çfarë marrije e ka bën? Zati pe bu çto son permisosh. Me armë të kallxuën e ty çabone zbindër se thu më gojnat ky. Me mujt ti vet me dal me pa ti veten. Kjo është kulmi i fiturës ndaj vetvetes. Dhe zati pa u bë kjo është e problem me ko i vetëdijshëm. I vetëdijshëm është njeriu i cili del jashtë vetes ti edhe i shiqon krejt veprimet e tij edhe krejt motivet e tij. Dikush pe ju më thot, hoxha, bëmi pa për smrena? Ky smresh me mi pa. Pse do të dal mi pa jashtë? A bëmë në mrena mi pa veprimet e mia? Jo s'bëm për smreshme. Se me bëmi pa për smreshme këtë pilqen, këtë arsyeton. Do të me dal jashtë se kur dil jashtë ti nuk je vetja mo. Ti kur dilsh jashtë i njëri dytë, ti tani e këshyri me sy kritik veten. Ti tani thue, çto pas na gabu. A me bu më komrana ti thue, jo, në gabu, atë po tani jetin e mirë. Ti i se je mrana ti. Ti tani veç justifikon motivet e tua, veprimet e tua se je mrana, ti je vetvete tani. Napoli po ndryshe. Ti me dal jashtë vetes, me koni njëri dytë, edhe me këshyri veprimet me syrin kritik, ndryshe, në shariat quhet me llogarit vetveten. Po a dini ç'të llogaritëm vetveten? Na pe llogaritëm ty kon mrana, jo me llogarit veten do të më dal jashtë. Se kur dilsh jashtë e llogarit serioz veten, a kur të llogarish pe smashmi, këtë justifikon, këtë arsyeton. Unë e po ata drejt. A keni njërin botë se zoti ka unë Allah, ky pa tonë s'po të drejt. Këtë unë kam drejt. A i mshon me kërë me diskomunikon, unë e po ata drejt. Do të më ardh policia mi kallxu që s'ka pas drejt. A ky vetë s'më e kupton që s'ka pas drejt. Tona çështjet edhe të fesë është çështu. Tani ekziston një rrezik i madh. Me bëmë mos me mujt njëri me dal jashtë vetes. Lind një të lashe që është besoni çdo ditë na ndodha. A besoni çdo ditë ju ndodha. Një njeri që nuk mund del jashtë vetes ti,
me këshyrë vetën pejs jashmi, çfarë vërejtje shka, çfarë motive shka, çfarë veprimi shka, e matë këtë botën me hallin e vetë. Ky zotnia më ka bo sot mirë, kjo është i mirë. Nestra mund keq, se tani gjithë shka e matë me hallin e vetë, interesin e vetë. Pse na ndodh para dite me lavdu i njëri mas dite me shokë? A kish bo një pytje? E ke pas një mik, mas 2 vjeti e prish me to. Kur të pyesën e ty për atë mikun, ti e kesh ato. A ka mundësi që ai s'ka ndryshu, po ke ndryshu ti? A ka mundësi që ai s'ka faj, ki faj ti? A ka mundësi, po bëj pyetje? E qysh me vret, qysh me ditë që ai ka drejt? Nëse ti, dëgjoni mirë, nëse ti je në pozicionin mshel, ti nuk lëviz, ty çdo lëvizje për rreth duket e devijuar, se ajo është ti e marr gjithçka me pozicionin tan statik. Sikur ti t'ishe dalë për vetës, ti kishe mujt me pa ndryshimin ati, po kishe mujt me pa ndryshimin tanë mas nej. Se është më rëndësi me dalë jashtë vetës. Për ata, fjala vetë dije, mos e harroni, i bjen njeriu me dalë mu bohije, me dalë jashtë vetës, më unë që atje në qësh e me pa vetën ka folë. Një hoqë, kur t'ja nisë mundëzej me shave për ditë, me pa mujt ajnë me dalë në qësh, e me pa vetën që më bënë. Po ja qesën po që kamera që... Jo, kamera s'është ai. Nuk e pranon ai këto, ai duket prap mirë, se ai apet e kthyer me vetveten e tij. Jo, përderisa ti si e dal pe rrethit tan. Nuk e dal pe rrethit. Ti s'ki mundësi më të dog vetja keq. Harro, kur s'doget vetja keq. Son të ulëm mbrëmje këtyre do gjunashi që ke budit kimi gjetë arsye. Se ti je mrana, ti nuk e arrit me dal jashtë me pa vetveten prej perspektivës të jashtme. Që kjo është ajo filozofike që në vetë vërtet najherë që në ebë Zotë jetë këna me spjegu një fjali, kush e një vetë vetën e një Zotën. është thonje njohme, kush e një vetën e një Zotën. Kur në ebë Zotën e herë jetë, ama qasja, qasoj teme është pejktuit. Kush e një mirë vetën e ti e një edhe Zotën e ti. Po kalojnë atë definicioni dytë, i cili thotë kështu që e parike i vetëdijshëm njëri që një vetë mirë, del për vetës, e sheh vetën për perspektivës të jashtme, e sheh veprimet e veta, e sheh motivet e veta, edhe e një rrethin që e rrethon, edhe e një hollësir gjithçka që e rrethon, edhe kur çohet me lëviz në përputhje me rrethona që ai një. E dyta thotë i vetëdijshëm një njeri i cili është përgjec për çdo veprim edhe fjalë vetë. I vetëdijshëm është një njeri i cili hollësisht nin përgjegjësi për çdo fjalë, për çdo vepër. A është e qartë? Ai nin përgjegjësi për çdo veprim. Ai nin përgjegjësi për çdo fjalë që thotë. Ai sa herë vepron diçka, vepron në bazën e përgjegjësisë, ose e din kuptimin e çdo vepre që bën. Ai u ka ndodhur në herë me bën një vepër, edhe më ardh me thon dikush pse e bën, më thon s'di. Ai u ka ndodhur në ti e bën një veprim, edhe dikush vjen pse e bën ashtu alla s'di. S'kesh vetja, s'kesh këtu. Domethënë çat moment s'ke pas vetdia, apo jo. Shumë ka dallim. Një njeri i cili vjen e fal namazin edhe din pse ka fal namazin, edhe njeri i cili vjen e fal namazin nuk e din pse ka fal namazin. A është arabisht an tudrike ma'na kullu harakatin tumarisuha au kalimatin taquluha. Thot mja dit kuptimin çdo pune që e bën, edhe çdo fjalë që e fol. Imagjinoni që na nditje folim fjalë që nuk ja dim kuptimin, as nuk e dim as lidhje me mushnit kres kim që po folim. Veç folim që. Po që ta folim shumë. Me bon njeriu, me fillu me analizu fjalë që i fol edhe me ato me kanë me kuptim me njëherë, e redukton, fillu me të folim. Për ata thuhet njeriu duhet me një përgjegjësi për veprimet e tij. E kena shpjeguar disa herë që pejgamberi alayhis salam në gjitha veprimet e tij, jo vetë që ka një përgjegjësi për veten e tij, po ka një përgjegjësi për muslimanët. A mundi me imagjinu, shumë veprime nuk i ka bë, veç pse u kanë dhënë muslimanët.
ai misfakun, ka thonë mos të shatut që për bëhet farz, kësha bo 5 ditje, apo. E kësha bo vajgjib mos shatut, e kësha bo 5 mos shatut që për bëhet. E ku e ka pos halin ai? Mos për bëhet farz juve, avdin. Ajo dalë 3 ditë në taravih, ditën e 4 së dalë. Pse? Vesh mos për bëhet, mos për mënë dikush që bëhet farz. Dhe më thonë, a nuk ka që ke vetdije, ti sa të ki njëri dhe në rrugë, namën të fesë, i bën 100 krime, edhe ai nuk një përgjithësi, ti thua, na morën qafë, a e thot, une punoj me krej, na morën qafë o burë, veprimet e tua të papërgjithshme, le që jenë të bo dam ty, jënë të bo dam këtë shoqënisë tu. A je i vetëdijshëm ti çfarë bën, veprimi jot është shumë i damshëm për shoqëninë. A ke po suneti kështu, po nuk ka suneti kështu se lexoj sunetin. Çdo veprim që ka bëu ai sallallahu alaihi wasallam e ka pas edhe vëmendjen e çysh ka mundsi masa me kuptu. Ai ka thonë nuk dal ditën e 4 të taravise mënej që po bëhet farz. Ai ka keni parasysh, ai është mundu sallallahu alaihi wasallam që me ditë çysh i lexon masa veprimet e tij. Edhe një herë, ai është mundu me ditë çysh i lexon masa veprimet e tij. Ai ka dash me ditë, kur unë bëj një veprim, ti çysh ma lexon mua. Ai e ka ditë saktë çysh e lexon ti. A është ti e bën një veprim, po ti duhet me ditë gjithë familja jote çysh e lexon çatë veprim. Ti thu, nuk më intereson mua çysh e lexon. Po s'të intereson çysh e lexon, po del banal tani, veprimi është banal, është pa lidhje. Ani pse është fe, po fe po është pa lidhje. Pra sy se ti s'ke mujt me kuptu familja jote çysh ta lexon çatë. Amo lexon në sunetin e pejgamberit, në shumicën e veprimtarisë ti gjithë e ka pas kujdesin që të veprim çysh e shohin këta, çysh e lexojnë këta. Edhe është mundu vazhdimisht mos me lënë mu lexu gabim veprimet e tij. Mos mu lexu gabim çastit e tij, mendimet e tij, fjalimet e tij e kështu me radhë. E treta, definicioni i tretë, që është më shumë fetare. Definicioni i thotë kështu, me qenë i vetëdijshëm feje i bën kështu. Të kuptuarit e thellë dhe precis mes 3 gjërave. Ndërlidhja e thellë mes 3 gjërave është vetdije fetare. Thotë është me i lidh të vërtetat aksiomatike, kjo aksiomatike e ku mbyll fjalori bjen çështjet të cilat nuk ka nevojë me i vërtetu çfarë janë të vërteta. Aksiome i bjen është çast shumë e vërtetë që s'ka nevojë me pse duhet. Është për shembull. Gjithçka që është meran, edhe gjë është tullovi. Ajo që është meran, më mirë se tullovia, kjo është çështje s'do fakte me për këtë punë. Gjërat që janë të radhitna, janë në ran, janë koordinume, janë në rrugë, janë më të mira se çështjet që janë hallakom, s'ka nevojë me diskutuar këtë temë. Shumica është më e madhe se pakica, ka nevojë me pru argumente për këtë temë, që shumë më e madhe se pak. Çesi lloj gjanash janë çështje që nuk ka nevojë me pru fakte, thotë. Tash ndërlidhja e çështjeve që janë super të vërteta, që s'ka nevojë me pru argumente për mi vërtetuar, se janë vetvetiw të vërteta, ndërlidhja atyre në nil e parimeve dhe rregullave të shariatit 2 dhe e peripetive të realitetit 3, kush mundet me ndërlidh që to 3 bota është fetar i vetëdijshëm. Kush e shkput njënën është fetar i pa vetëdijshëm. Kush i lidh çështjet e vërteta logjike mendore me shariatin, bazat shariatike dhe me peripetit e realitetit ku jeton e bën ndërlidhjen e mirë, është fetar i vetëdijshëm. Kush e shkput këto, s'është i vetëdijshëm. Kjo është definicioni tipik fetar. Por që ata tash e kena pru që tash i kena pru 3 gjana që duhet me diskutu. Çështjet mendore, të vërtetat që s'ka nevojë me i vërtetu, që janë shumë vërteta, çështjet bazike të fesë, parimet e fesë tu, edhe e treta peripetit e realitetit. Rrethonave dhe raj edhe aty kujtoj. Ndërlidhja e fortë mes këtyre 3 gjanave përbën vetdijen fetare. Ky njeri është i vetëdijshëm. Muhammed al-Ghazali, një imam i madh i këtij umetit, ka thonë problemi muslimanëve sot është që e shohin fesadin, po se dim pse është fesadi. Muslimanët e shohin të keqen, a nuk e din kush e ka shkaktuar të keqen. A keni pasur që diskutojnë në xhamia?
A bëni me fol, qysh I diskutojmë atë këqija në xhamia. Ja kuricia, katastrofë, kornia. Hoxh, a bën më kazu kush e ka shkaktuar to? S'di veç pe shaq më thon. Jo, vllazni. Vetë do të thon, me ditë çdo të keqe qysh u shkaktua keqja. Me shku stash të doktorit ti. Edhe I thot I fuki kam temperaturë. Mos po ta kshir fytin. Kush e ka shkaktuar temperaturën? Se një javë ditë me dhon paracetamol astike se është të shkaktuar dikush. Kur të ndodh një keqe, nuk do të më çu me shat keqen, veç. Po do të më çu me tregu kush e ka shkaktuar keqen. Ku është thelbi, ku është bërthama, kush e prodhon çet keqen. Edhe që aty do të më kry me I ra. Pa I ra aty, hiqet ajo. Ai ke bani për lindje stash. Fesadi ma në lindja, ke tana shtetet fesadi ma. Që 50 vjetë hëgjullarët e ka njëftu fesadin. Fesad. Para 2 vjetë e ka njëftu kush me shkakton fesadin. A besoni? Që 2 vjetë kur njëtë se këshim marrë vesh kush o të shkaktu fesadin. Ke pushtetarë. Krejt zullumçarët, pushtetarët, krejt këqia në metin islami kanë shkaktu pushtetarët e këqia. Këtë belet, më të mëdha që I ka umeti ka për shkak pushtetarëve të korruptuar të pushte. Që ta që kanë marrë që të mi largu ata tani me këshyr kujim. Është Imam Ghazali ka thonë, e shajnë keqen nuk e din kush e ka shkaktu. E lexojnë historinë kur që s'përfitojnë prej saj. U shku pejgamberi ka marrë musliman I ka çuna Biseni, I ka prit mret jon kthy. E pse shku në burr? Pse shku në zdive që janë shku? Unë e kam lexuar që janë shku. Po ti pse janë shku? Pse është historia? E lexojnë historinë po s'përfitojnë, s'nxjerrin mësime për historisë. E treta e përmendin kalumin e lavdishme, po s'dim se u kon e lavdishme. Na kon kështu, të partë do janë kështu, selefi janë kon kështu, sahabët janë kon kështu, e pse janë kon? Edhe funit thot është e mallkojnë situatin e ligjit, por nuk e din ç'është delet prej saj. Ai keni pa këtë muhabetin. Shkoni çfarë çfarë dush me zgjisi. Ul në veç kur t'ja nis pa punësi, kes, kallzon veç ty ta deshifruat keqin që është për mujtë. Asi shuhet me thonë që është rrugdalja. Edhe pse cilësohet, pse thjesht gjinet diagnozat keqes, do të më gjetë rrugdalja. Na në për kujna konë studime, ata musliman në për të partit islame kanë pas një farë motoje, islami është zgjidhja. Shtu e kanë pas një farë moto, islami është zgjidhja. E u ka një hoqë të ke, së është përgjigje mjaftueshme kjo. Pse? Dhe kjo është përgjigje e përgjithshme. Do të me hinë detaje me kallëzu që është zgjidhje tani. Se ti shkoni thu dikuj tash, pse na jena çto ba, jena largu pe feje. Cila është zgjidhja? Mu kthyn fe. Qysh mu kthyn fe? S'di veç mu kthy. Jo. Ajo është përgjigje e përgjithshme. Kur ti thuash dikuj Islami është zgjidhja, ajo është përgjigje e përgjithshme. Do të me hinë detaje. Qysh është zgjidhja? Po, dakor, Islami është zgjidhje. Qysh është zgjidhje? Tani lypjen detaje. Që kjo qysh është zgjidhje janë çështje vetdijes, qysh arrije deri te rrugdalja. Na kanë me diskutuar diçka të rëndësishme para se mu ndodh. Funksionet e vetdijes. Tash kisha pas qef më përcjell edhe pak nëse se keni humbur durimin. I kum nëmru 10 përparësi të aty që është I vetëdijshëm. Se na mundu normal, na jem të dhonë veç një shkendit e puna vetëdijes, se inshallah kemi bisedu shumë për vetëdijen, po sot po fulim veç një qasje, një hyrje. Thot funksionet e vetëdijes. Do të thonë ti I vetëdijshëm, cilat janë përparësitë? Çka të vyn ty me gojë vetëdijshëm? Pse është më rëndësi me koni? Pse është më rëndësi sot një fetar me koni vetëdijshëm? Ekzistojnë 10 arsye pse duhet me koni vetëdijshëm. Edhe I bjen kjo. Nëse si I vetëdijshëm, mungesi ki 10 shtylla. E para thot është përzgjidhja prioriteteve. O burr,
kallëzon ku po jeton, edhe kallëzon çka po poston. Kallëzon çka po lufton ti. Ti e çu sot krejt detin e ki, ti e çu sot krejt detin e ki, mos me ilon muslimanët me majt në ligjerat me kujtu Hazreti Muhamedit. Kjo është prekupimi më i madh i yt sot. Ç'a më bë? Me i bin musliman, mos me shkon në shtëpi kulturë me bëni organizim për ditëlindjen e pejgamberit. Mashallah, paske po. Paske luftuni të keqe të mëdha. Ku mendu kësa herë për vitin e ri, për çet vitin e ri që për bojna. A keni pasur interesant është. Në çet vit ri, ata që kanë festuar janë dy llojesh. Ata që kanë festu, nëse dhe ata se kanë festu s'po folim, po folim këta që kanë festu. Do e kanë festu me Coca-Cola, Fanta, Lokeksa, edhe pak kikirika. Na i pull, diçka, amo jo rakia, pija alkolike jo. Raki s'ka pas. Edhe ata që me kanta, me vojë, me cistern, raki ka bojë. Kjo është rundi i dytë. Na fetarët, kërë e kena shtjellu, na i kena bo top tanke, një vend edhe, së është reale. Sepse ai që ka pi alkohol, edhe ai që ka pi Coca-Cola, ka ndallim ma. Shumë ndallim ma ka. Edhe mu luftu, kjo kon prioritare ne. Kjo kon ma prioritare mu luftu. Dhe më thonë, radhitja e prioritetet, mbetet belaja ma madhe kohës tonë. Na du të me ditë sakt, qka du të me folë, cilat janë të këshijat e para 1, 2, 3 me luftu. Cilat janë të këshijat e para që me luftu, edhe cilat janë të mirat e para që du të me i prediku. E kena diskutu këtu një gjuma nëherë më kujtohet mirë. Nuk ka farz i Zotit, as nuk ka ndalesë e Zotit që nuk ka orë mënyrë graduale. Pej namazit, e dhejt e vitrat, këtë gradualisht janë bo. Pe haramit më të vogël, dhejt e alkoholi, këtë gradualisht janë bo. Këtë gradualisht. As namazin që e falin, asët nuk o arme njëherë 5 vakshi. Njëre konë sabah akshame, ka 2 reqatë, dikur ka ka radhitja prioritetet dhe gradualiteti, veç njëseve dishëm se ti thu për shembull dikujna, mos e bë këto, pse mos me bë këto? Më falë, se pas ke vedije me mu, vazhdo. Se problemi është i vedijes këtu, vedija ti nuk e përballon çfarë do të thonë radhitje prioriteteve. Çka është prioritet mu luftu, çka është numër 2. Problemi është te numrat. Unë nuk po diskutoj se këto janë të këqija, tash dikur më thotë e lejove festimin. Nuk lejova në festim. Unë thash që këto janë të këqija, cila numër ne mu luftu. Apo më kuptoni? Unë thash se lejohet njëra ose tjetra. Mu po më intereson, janë 10 këqija. Hallën e kam unë cila numër ne mu luftu. Cilën do të më luftu më së pari? Që kjo quhet prioritet. Janë 10 punë me i kry. Unë po bëj pyetjen cilës më janë të parës. Se 10-at s'mundu me i kry për një merë. Shtrohet pyetja cila është e para. Po du me rezu një fjali, rezoha për një vllaut e kish, një hoqë një Jordan e kish ta një fjallë mirë, Fudejl ibn Ajad. Fudejl ibn Ajad, pej muslimanëve të parë. Kish tonë, ma qef kam, me më shëshnu një njëri prishën, që është i sjellshëm, se një njëri adhuru që është i pasjellshëm. Ma qef kam, më shëshnu me njëri që është i prishën i bjen që s'falet, s'është fefër, po ka sillet mirë. Se sa më shëshnu me njëri që 5 vakte i falë, veç arrogant është maksimalisht. Ma pa etik, pa karakter, pa moral. Ma përpara zgjidhje këto si këto. Nuk i përthamon e këto, Fudejl ibn Ajad. Për që ta, që to është halli jonë sot, që kjo prioritet, këshër një sillet, këshër një etike, këshër një karakteri, këshër një norma, këshër një qëshë pësillim, këshër një qëshë përshëndetim një tjetër, këshër një sojim tolerant për një tjetër, që kjo është sot më rëndësi, që kjo është numër 1. Se nuk me pas tonë më këdo më këshim bëhur, po ka thonë njëri malë, se s'munën letë me ju diskutu kja. Një njëri s'falet hes, në ranë më shumë se një njëri që falet. Hes nuk falet, besanit në ranë më shumë se një njëri që falet. A dinim pse kjo është në ranë që falet?
se prioritetet si kem të njëjta. A dini pse s'jap selam ky? Ai tipi që s'm ka dhënë selam, a mor vesh pse s'm ka dhënë selam, prioritetet nuk i kem të njëjta. Veç asnjë dallim tjetër. Veç ai e ka një sen, unë e kam numër 5, e ka nish. Çat nishin e tina unë e kam numër 5, për çata s'jap selam. A dy të kena në xhim, dy të kena në fletore, veç unë e kam numër 1, ai e ka numër 5. Atë 5 e tina unë e kam nish ose ana sjelldash, veç pse kjo radhitje prioritete, veç pse kështu s'japum selam as një tjetër. Ai keni çdo sa në të qartë apo ai në të qartë. Radhitja prioriteteve është ngritja vetdijes në kupton radhitjet prioriteteve. E dyta, zgjidhja e problemeve. Njerëz të vetdijshëm i zgjidhin problemet. Njerëz të pavetdijshëm krijojnë probleme. Unë thotë çova me zgjidh problemin, ti u bën vetë probleme. E ke shu me zaventsu imam. Si ku të shkanaj me zaventsu, mos me po problema, se së hoxha bëhen të lëvija, edhe aje qënë me zaventsu, mullanes. Kur shkanaj hoxha me zaventsu, aje bën problem vetë, aje hoxha që shku me zaventsu. Tha unë të qova, mos me bëhen problem, e ti u bëhen e problemi. Ku ke po më but? Dhe më thonë, zgjidhja problemeve, njerëz me vetdije zgjidhin problemet. E treta, marrja e vendimeve. Njerëz të vetdijshëm marrin vendimet me kujdes, marrin vendime, po i marrin shumë me kujdes të madh. E katërta, aftësia për t'i kontrolluar veprimet. Aftësia për t'i kontrolluar veprimet, që kjo me i dal jashtë në këshyr e spjegu marrë vetveten. E pesta, aftësia për t'i zbuluar gabimet. Apo më vetë diçka. Sigur të kisha pas një letër të vogël tash, edhe mekanikimik. Ai që të ka në gjendje për 5 minuta, me kallëzu se cili për ju e 5 të meta që i ka. A këshit muaj 2 minuta me shënu. A mi avon letrën e bini sot me afë. Amo, sinqerisht pipës, a i në gjendje, mrena 2 minuta, 5 meta me i cek, shkurtimisht, shpejt, në letër me qitë, a do të me menu pak më ga. Do të me menu se s'kina të meta. E gjashta është vetëdisimit ndihmon me planifikimi. Lexoni historinë e pejgamberit, këtë planifikim. Lexoni hijretin, këtë planifikim. Lexoni shkurja në Abisini, planifikim është. E shtata është arsimimi. Njerëz të vetëdijshëm e vlerësojnë arsimimin, e vlerësojnë dijen, e vlerësojnë çfarë do të thonë me ditë. E teta, adaptimi. Njerëzit e vetëdijshëm shpejt adaptohen me rrethonat. Ambientohen, adaptohen, jetojnë ku do qoftë. Mu nuk më pëlqejnë, kjo ka zë drejt, mu nuk më pëlqejnë ata musliman që kajnë me shku me jetu në Mekë. Une, seriozisht nuk më pëlqejnë. Se ta e njerë cilët nuk janë të interesu, me Mekë adaptohet gjithkur së gurizia të. Pa që është atë. Po këto është beteja ku mundu me jetu. Se me jetu në Mekë është sot e lashëves. Dëshira për me ikë Mekë është dëshirë për me ikë për i betejes. Mja këtu shpinën betejes. Inshallah nuk ka numrat të mëdha që kanë qef me ikë atje. Se kjo i bjen që na me shku me mu kufizu. Tjetra, e nanta, krijimi i ambientit. Njerëz të vetëdijshëm krijojnë ambient. Munohen me punu për ambient. Që krijimi i ambientit vllazëni është shumë e rëndësishme. Krijimi i ambientit mas pari në familje, krijimi i ambientit në xhami, krijimi i ambientit në shkollë. Kur tham krijimi i ambientit nuk jeti vetëm që krijon ambientin, po kudo që të shkosh mundo me kontribu ambientit, mundo me i dhon diçka ambientit. Jo me kriju luftë me ambientin. Ku të shkosh, për shembull, si të hish ti a keni pa, nuk s'është e mirë kjo. Ku të hish ty ata të çilin me sy keq. Jo, mundo mu ambientu dhe me i dhon diçka të mirë ambientit. Shërbej, krijoni ambient. Krijoni ambient aty, leni muhabet mirë, leni llaf mirë, leni mik të mirë, leni shok të mirë. Leni derë për me shku prap. Leni derë për me shku prap. Krijimi i ambientit edhe përpjekja me kontribu ambientit, krijimi të mirë të ambientit është prej punëve më të mira që neve sot na duhet. Na që jemi fetarë sot, ku të shkojnë një familje, muna me lani llaf të mirë aty. Që aty 5 minuta krijoni atmosferë të mirë, krijoni ambient të mirë. Me punë, me kolegë, me miq, me shok.
Ku të shkosh, krijoni ambient në shkollë, në klasë, në xhami. Mos u bën njëri i konflikteve, njëri i shamave, njëri që e prish muhabetin, njëri që destruktiv, destabilizues. S'është nuk na shërben kjo. Stabilizues, element i qetësisë, element që kur ti shti rahatohet mezhlisi, rahatohet vendi, shtëpia, shoqënia, xhamia, kudo që ti jesh, mundo me kontribu krijimit të mirë të ambientit. Edhe fundit është arritja me njoft ose me përfitu prej njohurive fetare. Po duhet në fund me dhoni far matematike edhe me përmbyll. Ne përdorëm ka njëherë një fjallë ishi kulturun, e përdojnë jo? Kish njëri kulturun. A dini që dhe më thoni kulturun? Po ishi kulturun për smire dhe për sprasht. Jenë tri, është një farë formule në shëriat mësot, është një hoxh e ka shtjelu shumë, është merë me këtë farë hulumtimi. Ka thonë, njohurit plus vlerat prodhojnë kulturë. Tash, njohuritë e sakta me vlerat sakta prodhojnë kulturë të saktë. Njohuritë e mira me vlerat mira prodhojnë kulturë të mirë. Njohuritë e pasakta me vlerat pasakta prodhojnë kulturë të pasaktë. Njohuritë e pasakta me vlerat të sakta prodhojnë kulturë të pasaktë. A dini pse do njerëz sot pse zbatojnë fen gabim? Pse njohuritë e tyre për fen janë gabim. Nuk i njohin sanat sakt, jo mirë. A dini pse kem konflikt sot, a do të me festu, me rikujtu ditëlindjen e pejgamberit? Pse nuk e njohin mirë që të muhabet? A bëm ju vetë diçka? Kush prej neve këto ditë i ka marrë me lexuar një 10-15 faqe për çet problematikë? Në kisha pas qef këtë ata që më këshyrin, që kanë postu diçka në internet. So kanë lexuar për çet problematikë? So e lexojmë në një problematikë tani me shprej mendimin. Apo më kuptoni, so e lexojmë na çat, so e shtjellojmë na. So ke shtjellu ti për shembull, patëm një muhabet një ditë, nuk falan këtë xhami se ka varreza. So ke shtjellu ç't çështje. So ke shtjellu. Se kom shtjellujt se më ka thonë hol. Po se ti formatet i ki veç pini burimi. Për ata kanë thonë ulemaja, nuk ka ngritet vetdijes kur këtë informatat e merr veç pini burimi. Te ki vetdijen zhgle. A dini pse? Ai që ka këtë informatat veç pe televizorit, vllazni, mos lejoni informatat që i merrni me kon veç pe lajmeve. Do të me konë edhe pe gazeta, edhe pe libra, edhe pe internetit, edhe pe hoxhës, edhe pe profesorit, pe universitetit. Sa ma shumë burimit të informacioneve, qas ma i vetdijshëm. Sa ma shumë ngushtimi i burimit të informacionit, sa ma i pavetdijshëm. Sepse informacionit i ke marrë veç pe një njëra, po kuptani, veç pe një burimi. A menoni ju, njerës që informohen pe lajmeve, a menoni që i njohin sanët? Unë e pyes juve. Njerës që i marrin këtë informatat pe lajmeve, a i njohin gjanat? Për ata ka thonë, mi jep mediat pa ndërgjegjshëm, të jep një popull pa vetdijshëm. Mi jep mediat e pa ndërgjegjshme, të jep një popull pa vetdijshëm. Mos lejoni mu informu veç për një verzioni, veç për një anshëm. Po duhella tjetrin me ngu, po duhella tjetër monono për një çështje me marr për disa burimeve që ashtu të ngritet vetdia. Nëse kështu se bën, ti ki vetdije. Pse na kena problem xhamia ka njëherë me do gjeneratës ma të vjetër, a dini pse? Se ai e ka mësu veç një verzion për i hoxhës dhe. Kur t'ja ka zësht i verzionin e dytë, a i thotë kjo so fej. Po na këtu i qërtojnë a plesht, po t'njit e ka me përbojnë na, se na kur po vijnë na nuk i njohëm atë verzionin e plakot, veç këtë verzionin tur. Na t'njit i nga bim përbojnë. Veç a i ka një hoxhë tjetër, na e kim një hoxhë tjetër. Unë si hoxh, për çkas periudhë të shkurtë sa jam hoxh, e kom vrejt që shumë shpesh kom gabu kur e kom marrë burimi veç për një informacioni. Para një kohë ju kallëzuni juve këtu. Kom pas lexu me lidh durt, ku me lidh durt, a nër kthiz, a mi kthiz a në gjyks. Edhe mi u kallëzu drejt se kom pas lexu fort këtë muhabeti, po u tallsha çtu ka shkesha qa po e lije ka në rëthiz, qështë si kur orinan njëri. Qështu, unë e kom thonë që të lafë.
Masane, e kam unë një hoq, shok, koleg, ma ka pru me liber, edhe më ka shti me lezu një 50 faqe për qëtë qështje, ku mi li dur, edhe në ato e ku më vrejt, tani që nuk o bashkë është të më vete, ka pej sahabe që i kanë lidhë qështu, ka transmitime pej sahabe që i kanë lidhë. Ku do të me lidhë hoqë, ta shkallëzrat? Pas të mshirëm kamerë. Jo, e pata qëllim, që kur nuk e shtjellon çështjen pe tanën burimeve, je gjysmak, nuk i nje gjanat. Për ata qëllimi jam ke që sa ma shumë më të shtu burimet e informacionit, qaq ma i vetëdijshëm. Sa ma shumë njerëz me ndëgju, qaq ma i kthjellët edhe ma i vetëdijshëm je. Na bani halal Allah shpëlej. Këtë s'dojna me med